Po, më kam qenë që në fillim kam bërë një denoncim për atë që në këndvështrimin edhe, jo vetëm politik përgjithshëm në funksionin në kryetarit, por edhe si deputet, por edhe si profesionist, si jurist, edhe si qytetar, e kam parë si një agresion mbi Partinë Demokratike. Dhe për të arritur, pra duhet kërkosh që të bësh që në momentin kur ata shkelën kushtetutën, dhe unë me avokat Gjokuta ne kemi diskutuar me një herë atë çështje. E diskutuam që kjo shkelje drejt për drejt e kushtetutës, po shkelëshin dy liri të nerit 38 të kushtetutës, për të cilat sigurisht ato mund të hiqen një deputeti, pra e drejta për të lëvizur lirisht në çdo pjesë të territorit Shqipërisë dhe e drejta për ta lirisht jashtë territorit Shqipërisë, mund të hiqen deputetit, po ka një proces që është pjesë e imunitetit parlamentar. Jo të Sali Berishës, e parlamentit. Gjykata Europiane e Drejtë Njeriut e përcakton imunitetin si një mbrojtje të parlamentit nga pushtetet e tjera, është një mbrojtje supreme, është vetëm parlamenti që mund ta heqë. Shumicë ndërmuese të rasteve në botë, një deputeti vetëm nuk mund të deklarojë që unë e heq, sepse s'është pronë e tij, pra është imuniteti i tij, por Gjykata Europiane shkon edhe më tej dhe detajon që thotë imuniteti është një mbrojtje për opozitën në mënyrë posaçme. Kështu që sigurisht, pra ju e dini, zotin Berisha ka thënë gjithmonë këtë, po edhe nga ana tjetër duhet bëjmë dhe një balancë, pra ne, këto janë instrumenta të cilët shkojnë për te, janë garanci kushtetuese që qëndrojnë për te individë në politikë. Pra ne duhet kuptojmë që këto janë aty për të garantuar që puna e deputetëve nuk ndodhë në presion politik. Ajo që po shohim ne është sulm, dhe që me atë, kur gjykata, pra GKKO-ja guxoi dhe e shkeli duke patur një praktikë të mirë stabilizuar që nga viti 2017 e këtej, duke qenë fare qartë të shkruar në kushtetutë. Kushtetuta flet për arrestin dhe heqjen e lirisë në çdo formë. Arresti dhe heqja e lirisë në çdo formë ndodh në fazën para dënohet një individ. Pra është ende i pafajshëm, është në proces penal, prezumohet i pafajshëm. Pra është një mas kufizuese e përkohshme. Dhe nuk kanë asnjë diferencë të gjitha ato piruetat për të bërë dallimin midis kufizimit dhe heqjes së lirisë, përpjekjet mirëane të juristëve të cilët i përgjigjen në mënyrë si ushtar nevojës së Tiranës. Po ashtu dhe ata gjyqtarë apo prokurorë të cilët eventualisht e kanë menduar në këtë formë, e treguan fare qartë qëndrimin e tyre. Pra, ne jemi me, pra, po të shohim jurisprudencën e Gjykatës Europiane e Drejtëve të Njerëzit dhe gjithë komentarët në lidhje me këtë aspekt, çështja e kufizimit apo e heqjes për shkak të një masë arresti apo të një kufizimi tjetër, siç janë dhe këto që janë dhënë për zotin Berisha, në natyrë, në thelb, në substancë janë heqje e një lirie. Vetëm grada ndryshon. Pra nuk e kufizoj në 5 metra katror, po, si që është arresti me burg, në 80 metra katror, si që është arresti me shpi, në shpi, në 5 hektar që mund tjetë një qytet, apo 28.000 km katror. Kjo është vetëm diferencë intensiteti dhe shkale, thonë komentarët e këti aspekti të parashikuar nga Konventa Europiane e Drejtëve të Njeriut. Pra gjithë kjo histori, gjithë përpjeket janë aq mirane, sa që e bëjnë gjithmonë më të dukshëm qëllimi është politik, është një goditje e drejtë për drejtë. Mos harroni, nuk shkuan në banesën e zotit Berisha. Për herë të dytë policia guxoi dhe ka përceu pragun e një partie politike për treguar forcën e saj. Ndodhi me 8 janar, dhe ndodhi përsëri. Pra është veprim qartazi me një sfond politik. Të gjitha të tjerat janë shtesa kati të kësaj palishmërie. Ajo që është qetësuese është që SPAK, një akronim, pra një shkurtim që vlen për strukturë posaçme antikorrupsion, kjo K-ja e fundit, me sa duhet bëhen strukturë posaçme antikushtetut, është shumë e rëndë kjo që po ndodhë. Pra ti cënosh procesin e rregullt ligjor, një individi pavarësisht kush është ai, pavarësisht kush është, se kur cënohet procesi ligjor, kjo vlen si për deputetin si për qytetarin e thjeshtë.
kur i jo po thoja këtë, kur i cënohet një deputeti, qytetari thjesht i shkelet në të gjitha aspektet. Tani për ta për të kuptuar efektin politik të veprimit që po bëjnë, nëse do të arrestohesh kryeministri, po do të binte qeveria. Se është kreu i ekzekutivit, po. Po është kreu i majorancës. Po. Pra, goditet kreu i majorancës, bie qeveria. Nëse godet kreu në opozitës, synimi është rrëzosh opozitën. Pra, është kaq e thjeshtë lidhja për qytetarin e thjeshtë, për analistët, për të gjithë ata që nuk ka nevojë që të mbarojnë fakultetet e drejtësisë për të kuptuar se ç'po ndodh. Pra, kjo vërteton që kjo është një proces politik për ndjekje politike. Këmbullja agresive e gjykatës. Kjo është pikpyetje. Në aspekt, pra pse? Duke sepse pse o erdhi, pse? Goditja është goditja për të rënuar opozitën. Dakor, po pse nuk e bëjnë në mënyrë? Shiko, njerëzit mund të pyesin shumë thjesht, se kanë kuptuar këtë ditë dhe janë bërë të gjithë me njohuri juridike.